mungesa e koordinimit ka qenë një plagë e madhe në gjithë këto operacione, ku edhe herë tjera, edhe në të kaluarën, strukturat kanë bërë përpjekjet e tyre, po për shkak të mungesës së koordinimit janë krijuar probleme pas problemesh, duke i bërë pasojat të ndjehen më shumë dhe duke mos lehtësuar aq sa ka qenë mundësia vështirësitë e njerëzve dhe të komuniteteve. Nga reagimet e kryetarëve të bashkive, pa dallim, majtas ose djathas, dhe nga reagimet e qytetarëve, kam mundur të konstatoj me shumë kënaqësi që puna e tyre është e vlerësuar shumë lartë për sa i përket përkushtimit dhe sakrificës. Ajo çka bën lajm dhe që është normale që të bëj lajm është çka ndodh në pamundësi për të evituar, po nëse do t'i referoheshim volumit madh të pasojave të evituara, besoj që bilanci i deri tani shumë është mjaft pozitiv.